بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله عز وجل falenderojm dhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojm. Lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen, shokët dhe të gjithë ata që e ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderoj Lazer, pa dyshim se projekti një muslimanin këtë botë është që tjetë i formuar si duhet, që ta luaj rolën e ti njëtë në kësaj bote, në njën e kënaqësisë Zotit e ti, dhe në fund që ta arrin shpërblimin e premtuar nga krijuesi i ti. Po normalisht kjo projekt nuk është një ëndër, nuk është një dëshirë, por është një rrugë që duhet ndjekur. Është një ndërtesë që duhet ndërtuar, mbi të cilën padyshim qëndron formimi i tij. Andaj kemi përmendur në takimet e kaluara nga ky vend disa prej pikave që mbi të ndërtohet formimi i një muslimani. Nga se dëshirojmë një musliman të përmbledhur, jo të shkapërderdhur. Dëshirojmë një musliman të disiplinuar e jo kaotik. Dëshirojmë një musliman do të thotë si duhet e jo në bazë të tekeve dhe qefeve tona. Prandaj për qenë kështu duhet që me të vërtetë seriozisht i kuptojmë mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe në kuadër të kësaj të formohemi që të jemi të vyshëm, të zellshëm, të dobishëm edhe për veten tonë dhe për shoqërinë këtë botë dhe nesër për Allahu të dalim façëbardh. Nga ato pika që e përbëjnë formimin e besimtarit dhe duhet i kushtoj vëmendje të posaçme një musliman, krahas atyre që kemi folë të kaluarën, është edhe raporti i tij me Zotin Xhela Xhelaluhu. Raporti një muslimani me Allahun e madhnuar. Çfarë e lidh një musliman me Zotin e tij? Dhe mbi cilat baza ndërtohet raporti i tij me Zotin Xhela Xhelaluhu? Sot njerëzit pa dyshim se kanë dëshirë dhe nuk ka njeri në botë i cili nuk ka dëshirë t'i kenë punë mirë me Zotin. Pavarësisht bindjes e ti për Zotin, pavarësisht perceptimit ti për Zotin, me gjithat, të gjithë njerëzit kanë dëshirë t'i kenë punë mirë me Allahun e madhnuar. Kanë dëshirë që Zoti, që ata e besojnë në format e ndryshme, t'jetë i kënaqur ndaj tyre, mos t'jetë i hidhruar mbi ta. Ne si musliman, mbi cilën bazë e ndërtojmë raportin me Allahun e madhnuar. Pa dyshim se raporti i muslimanit me Allahun nuk ndërtohet në qef. Kom qef ti kom punë mirë me Allahun. Pa dyshim se raporti besimtarit me Allahun nuk ndërtohet në ndonjë afërsi të caktuar, nga se Allahu s'ka afërsi fisnore, e asë mitësore, e asë të interes me asë kënë pinive. Pra nuk ka interes, nuk ka afërsi qëfar dhe qoftë aja që njeri unë mund të lidhë me Allahun e manuar. Andaj, cila është e vija, apo e litari, apo e baza, mbi cilin një musliman logarit se i ka punë mirë me Zotin e ti. Kur mund të logaritim se i kemi punë mirë me Allahun e manuar? Mbi cilin bazë ndërtojmë ne miqësin ton, afërsin ton me Zotin Xhelel Xhelaluhu. Aja që na lidhë me Allahun Xhelel Xhelaluhu fillimisht është se aja është krijuesi, apo ne jemi krijesat. A kemi ndonjë raport të tërë me Allahun tjetër? Absolutisht jo. Apo, për shembull, krasi na ka krijuar, a kemi ndonjë partneritet caktuar me te? Jo. As interes nuk ka për neve, as asgjë. Fillimi i raportëve tona me Zotin fillon nga të qendrit krijues. Këtu fillon. Ai është krijuesi, ne jemi krijesat. Dhe kur kjo është e qartë, atëherë, të nderuar Lazar, Allahu Gjellera, kur fletë për krijimin, mbi cilën bazë dërtohet fillimi i raportëve tona me te, e përmend edhe qëllimin e këti krijimi. Dhe qëllimi i këti krijimi është ajo bazë që po flasim për te. Allahu i manuar thotë, wa ma khalaqtul gjinne wal insa illa li abudun. Njerëzit
nuk i kam krijuar për tjetër gjë, krahasyn edhe gjendet krijesa të tjera, pas që të më adhurojnë. Shikoj këto dy shprehje, i kam krijuar dhe që të më adhurojnë. Andaj, fillimi i lidhjes me Allahun xhallahu ala është, ai është krijuesi, ne jemi krijesat. Neve krijesave tash, çfarë na takon që të investojmë, të preokupohemi, të angazhohemi, që të kemi punë mirë me Allahun, është aspekti adhurimit. Si duhet ta kuptojmë adhurimin dhe Allahut mënuar? Andaj, kuptimi i drejtë i adhurimit dhe gjendja jonë me Allahun xhallahu ala në frymën e adhurimit dhe rregullimi i raporteve tona me Allahun xhallahu ala në bazë të adhurimit, apo është një aspekt i rëndësishëm, i domosdoshëm dhe vendimtar për formimin ton kualitativ. Nuk ka formim kualitativ në qoftë se aspekti i adhurimit është jo kualitativ, nuk është i mirë. Pra në që të donë me shiku vetën tënde, nuk i nëve me shiku dikon tjetër. Shikoj e vetën tënde, nëse donë me pa vetën tone, se, si qëndron me Zotin tënë, mos e shika në bazë të të mirëve që t'i jepë. As mos e shika në bazë të begative që t'i jepë, por shikoj e në bazë të adhurimi që ti e shpejnë dhe i ti. Nga se, Allahu i manuar në qofë se e donë një rabë, dhe në qofë se Allahu Gjelle Gjelalu u jep shenjën një robi, se i ka punë mirë me Zotin, atëre atrap Allahu e përdorë në adhurim dhejti. Si kur që ka thënjë nga djetarët e një orë për para, i dha erat të në tarife me kamek, fënë dhurfime e kamek, nëse dëshërën të adish pozitin që ki të aj, shikaje me qka të ka obligu dhe të ka angazhu. Me qka të ka angazhu Allahu Gjelle Vala, në qëfar detyret ka vendosë Allah i madhuar, cilë është prekupimit, adhurimin dhe Allahot. Prandaj, shumë njerëz e përcaktojnë raportin me Allahon në bas të situatave që kalën këtë dunja. Në qovë si kam pun të mirë, në kuptimin material, në kuptimin ekonomik, në kuptimin shëndetsor, ata këtë e konsiderojnë si një shenjë të qartë hynore, nga Zotë Gjellewala se i kam punë mirë me Allahun Gjellewala. Ndërso na si musliman duhet të shikojmë ndryshe. Pa dyshim, begatit janë mirë se ardhura dhe duhet kërkuar nga Allah begatit, pa dyshim, qëfar dhe qofsh në to? Mirë po, para se të shikojmë ka anë e begative dhe mirësive, ma dje dhe fatkecive dhe sprovave, duhet të shikojmë në aspektin adhurimit Allahut Azza wa Jall. Në qofë se Allahut i manuar, në qofë se Allah i manuar të kanderuar me namaz, me përmendjet e ti, dije se Allah u pëtë dënë. Dije se të ka begatu. Pse? Se të ka angazhu me përmendjen e ti. Gjuën tënë dhe Allah u Gjellewale e ka lëvizur që ti me atë gjuë Allah unë të përmendjës. Kjo është shenjë se Allah u pëtë dënë. Kjo është shenjë se ti i ki punë njën me Allah unë. Sa i ki mirë nuk e di, por është një shenjë se i ki mirë. Andaj duhesh në këtë drejtim të investosh, ti përmirësosh raport me Allahun. Prandaj pyetja është si ke punë me Zotin? Cila është gjendja jote me Allahun? Cila është pozita jote tek Allahu? Kjo është pyetja madhore që duhet çdo kush t'ia bën vetes tonë. Dhe përmendat të ndërvëzër se nuk është e mundshme në asnjë bazë të llogaritim se kena punë mirë me Allahun përveç se në bazën e adhurimit. E pas kësaj baze, pas taj vazhdojt më tutje duke shikuar edhe bazët e tjera. Për ta pas të qarkët, atër duhet ta kuptojmë drejt adhurimin. Qka është adhurimin dhe Allahut mënduar? Si duhet një besimtar ta trajton adhurimin? Si duhet një musliman t'i kushton vëmendje adhurimit? Qysh duhet na me kuptu adhurimin? Si kemi mundësi ne që të ofrojmë adhurim kualitativ? Të mirë dhe Allahut mënduar. Gjithmonë të jemi në avancim, gjithmonë të jemi në përmirësim, gjithmonë të jemi në ngritje sipër. Në këtë pikë që po flasim sonte për të. I kam përmbledh disa prej pikave që do t'i përmendni sonte para jush. Të nderuar Lazar, pika e parë që e përbën adhurimin tonë ndaj Allahut mënduar,
Pika e parë që e përbën përmirësimin e raportëve tona me Allahun xhallahu ala është njohja e adhurimit. Njohja e veprave që përmes tyre ti Allahun don me adhuru. Çka nën kuptojmë me njohje? Me njohje nën kuptojmë fillimisht mënyrën e adhurimit. Shumë njerëz sot mendojnë ka njëra e bojnë një vepër caktuar. Ajo mund të ketë në bazën e saj mund të ketë ngjyrim të adhurimit, por manifestimi i saj praktik nga ana besimtarit mund të devijuar. A një adhurimi si duhet? Për shembull, ne e falem akshamin më herët. Akshamin për me e fal, a duhet me ditë qysh me e fal? Duhet me ditë. Nga se nuk janë namazet shablan. E mësën drekën veç qysh falet, tani qysh e ke fal drekën, i fal ke tjiret. A është në regull kjo? Nuk është regull. Duhet me ditë, se i përket adhurimit, me ditë të nërua lezër mënyrën e adhurimit. Namazi akshamit i ka tri reqate. Njëriu mund të hynë në namaz me një të mirë, me falë akshamin, mund të jetë i përkushtuar sa dush namaz, mirë për me falë katër reqate. Ky njëri, me falë në akshamit katër reqate, a mund të logarit në këtë adhurim që e ka përmirësu diri dikun raportin me Allahun? Jo. Pa i ka adhuru, ajo është lodhë, ajo është falë, me gjithatë, mungesa e dijes për adhurimin që dojnë me e kry, e pa mundësën dikimin e adhurimin për mirësimin e raportin me Allahun. Dhe rrëdhën bësh për i kësaj edhe e pa mundësën formimin tënë në kët aspekt. E tash, na mund të përmenim adhurimet shumëta, qëfarë dhe kohë, shumë e ato adhurime. Mirë për duha të a them shkurtimisht se ka pikat shumëta, të nërëlezër, gjithë adhurim që dënë me akushtu Zotit tënë, gjithë adhurim, qëfarë dhe qoftaj, përmes gjuhës tënde, përmes zemrës tënde, përmes gjymtyrëve tua, përmes pasurisë tënde, përmes shëndetit tënd, përmes kohës tënde, pavarësisht në çfarë mënyre dën me kry adhurimin, duhesh me ditë se si kryet adhurimi. Nëse nuk e din, atëherë mundesh shumë thellë me gabu. Për këtë arsye, dietarët kanë thënë përpara në kohët e hershme se për shejtanin një dietar është më i dëmshëm se një fshat njerëzish që e adhurojnë Allahun vazhdimisht për padije. A kuptuat? Nga se dija është udhëzimi jon, dija është drita jon. Nëse njerëzit pa dije mundën shumë thellë me gabu ato. Mund me bëj shumë dëm të mëdha pa dije. Fillimisht vetes së tyre në adhurimin që e bëjnë ato. E kemi përmend disa herë rastin kur në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Një njeri në rast të caktuar në një betejë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka marr plag trona. Dhe ka ram normalisht e ka zonë gjumi kur është zgjuar në mëngjes, është zgjuar gjunub i papastër. Që kjo nuk kupton duhet të marr gusl, duhet të ulë. I ka pas shokët e ti afer dhe u ka thënë unë e di që duhet mu la se larja në këtë ras është adhurim apo pse lahësht për të adhuru Allahu xhallahu ala nga si kusht ta ka obligu larja në këtë ras Allahu andaj ti lahësht si kërkes e Allahut për ty në këtë ras e Allah është adhurim a i ka dashtë Allahun me adhuru do të në këtë gjendje kërkohet adhurimit saktuar ti e në gjendje që shëratikisht quhet e pa pasër duhesh me u pastru, andaj duhesh me lëviz. Ky ka dashur me adhuru Allahun xhallahu ala në këtë gjendje, po s'ka di qysh, i ka mungu dia. Nga se plagët e rona dhe uji rrezikojnë shëndetin. I ka pyet shokët e tij, ka thonë, "Hal tajidun li min rukhsa?" A ka ndonjë lehtësim për mua? Ka thonë, "Ja, uji ka." Duhesh mula? Edhe i kanë dëgjuar. Dhe nga plagët e marra ka vdek. Nga dëmi ujet ka vdek. Si e ka trajtu këtë ras pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Këta njerëz nga adhurimi e kanë bërë këtë punë. Nga dëshira për adhurim,
po u ka mungu dija si me adhuru Allah në këtë situatë. Nga se për çdo situatë, për çdo rrethon, ka mënyra të caktuar të adhurimit, nuk janë shablone ato që gjithmonë shkohet njëjtë. Apo, çdo situatë ka adhurimin e vetë. Namazi i njeriu të shëndosh nuk është si kurse namazi i njeriu të smurë. Namazi i njeriu në vendin e vetë nuk është si kurse namazi i njeriu në ullëthim. Apo, dalën ullëtari nga vendasi, regula. Pejgamberi s.a.s. kur ndëgjej këtë rast, ta një fjallë shumë të madhe. E vran, e konsideraj mënyrën e gabuar të adhurimit vrasin dhe njërit. Që fetaresht vrasja është vepra e shëmtuar dhe e dënuar të kaloj mënuar. I tha, e vran me këtë mënyrë të spjegimet të adhurimit. Andaj në rrëllë dhe ruaju se pe vran vetën tonde. Jo në kuptim fizik e privon nga jetë. Edhe kjo ndodh. Edhe kjo mund ndodh. Që një në emër të adhurimit ti bën vetit krim, vrasje. Në që se nuk e një adhurimin. Mirë po edhe vrasje tira të shumëta që mund t'ja bën vetës e ti. Si pasoj e mos njohë së drejt të adhurimit. Prandaj, adhurimi i jonë që është përmirësimi raportëve të në me Allah në Gjellewala, fillën me dije. Nga se Muhammedi s.a.s. për çka u anë këtë dunja lëzni? Pse Allah e ka dërgu Muhammedi s.a.s. Për më në mësu kanë? Adhurimin. Apo për më në mësu? Adhurimin. A në ka mësu Muhammedi s.a.s. si me mbjellë patatët edhe domatët? Jo. A në ka mësu Muhammedi s.a.s. se si duhet me ndërtu shtëpit? Jo. Gjdo, shikani muslimanë. Anën banë botës. Se cili nacionalitet për muslimanëve ka mënyrat caktuarat të arkitekturës. Gjamiat tona nuk është gjamiat e Barakës për shembul. Pse? Pse këta spërzit shëriati këto. Êshtë qështje traditë, është qështje veni. S'karë për këtë Muhammedi s.a.s. E për çka karë? Karë më në mësu adhurimin. E mirë mas i karë më në mësu adhurimin. Hyrja në këtë mision, fillimi i këti misioni ka qenë si leza. Nuk ka qenë adhura Allahun, po ka qenë mësa, studia, leza. Nga se përmes lezimit dhe mësimit dhe njohes adhurimit, garantan vetës tënde adhurim të pranuar dhe të mirëfil të kalloj mënuar. E dyta që duhet të adhinë të nërëzër është, kur bjefile për adhurimin, është njohja e vlerës adhurimit. E para është njohja e mënyrës adhurimit, e dyta është njohja e vlerës së adhurimit. Shpeshherë ne bëjmë adhurime, po nuk ja dim vlerën. Edhe ku nuk ja dim vlerën, pastaj atë adhurim mund ta braktisim për arsye shumë të thjeshta. Po kur e dim vlerën, nuk e ndin lodhjen. Kur e dim vlerën, nuk e ndin mërzinë. Kur e dim vlerën, nuk e ndin fare ngarkesën. Me kënaqësi e kryn. Pse? Vlera e madhe ata. Vlera e madhe adhurimit. Prandaj të ndërrua dhe zërë, nësa ka hadithet pejgamberi s.a.s. ku është përmen një adhurim, e pasaj është përmen edhe vlera të adhurimi. Për shembul, Muhammedi s.a.s. ka thënë, në një prej hadithve të shumëta, ka përmen Muhammedi s.a.s. se kush i falë, 12 rekate në file gjatë ditës. Shë i ka 12 rekate në file. Cëtëm këtë 12 rekate? Sunetit të namazëve. Sunetit të namazëve që i kemi. Ta është sunetit i akshamit, i ka dy rëqate, po. E tjera që në gjatë ditës, 12 ka dhënë kush i falë, kush i rinë gati me një fjallë, sunetit të namazëve gjatë ditës, që ka është problemi? Allahu janë dërton një shtëpin gjenet. Për qëka rekshelon ti këtë punë? Për asgjë. Shikon dunja së ludhët njëri me ndërtu një shtëpi. Paramënon gjenet shtëpia ndërtume e gatshme, që nuk i ditë vlera materiale, nuk i ditë kostoja asaj, se nuk ka pagesë këtë botë për te. Tash dallimi mes njeriu të cilët din vlerën e nafileve dhe atij që nuk e din, a mund të jetë adhurimi i njëjtë të dyve? S'ka mundësi me kon. Nuk ka mundësi me kon. Se ky që e din vlerën, ndoshta ka mundësi me kon i angazhuar, ka mundësi me kon i lodhur, por ajo që jep ambicie dhe vullnet është njohja e shpërblimit,
Njohja e vlerës adhurimit, çfarë vlere ka kjo adhurim? Për shembull, me thoni sen tjetër. Na jemi arë me falë namazin e akshomin me gjemat. Apo? A din vlerën e namaz me gjemat? Vlerën e namazin. Me dit, shumë më ndryshe e kishe trajtu namazin me gjemat. Shikoj që fërshatë Muhammedi s.a.s. Muhammedi alehi s.a.s. ka thënë, po ta dini njerëzit vlerën e namazit sabahut në gjemat, dhe po ta dini njerëzit vlerën e namazit jacis me gjemat, do të vinin gjami qoftë edhe zhogës. Qoftë edhe me dur duke u trek, duke u zvarrit, kishin me ardhë me u falë në gjami, me ditë vlerën e namazit të sabahut e takshan edhe të jacis në gjemat. Pse? Nga se ka thonë Muhammedi s.a.s. Dhe gjojnë qëfar ka thonë Muhammedi alehi sëratu sëram. Kush e falë namazin e jacis me gjemat, i logaritet si kur se mu falë të natën të shpijatën. Çfarë vlere? Për çka e lën tani ti këtë namaz? Për çfarë arsye e lën? Vallai për asgjë s'e lën. Po në çështë se din vlerën, për çka të vogël e lën atë. Gjithashtu dua ta përmendim kodin se pikë një porosit Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Të ndërllazën njerëzit kalojnë për trazira të ndryshme. Nga njëra ka turbullime të ndryshme, probleme të ndryshme, sfida, jeta është e tillë me probleme. Dhe fatkeqësisht në kohën e turbullimeve, kohën e paqartësive, kohën e telashëve ndryshme, shumë nga njerëz angazhohen me punë që nuk i përkasin. Nga se shumë let prodhohen fjalë shumë të thashëthëme, bartje fjalë lloj-llojshme në kohën e problemeve të caktuara. Për shembull, nëse ndodh një aksident trafiku në rrugë, apo dy kere përplasë me zveti, është i problem. Shikoj e se aj problem sa thashe thëmet ka me i prodhu, që ditë është e, që ditë është e. Fillon prej ndashta analizave se kush pa të faj, e diri të viktimat, e diri që ti nështë e kënë dëshmitare aso që ka ndodhë, por njën fjallë që ditë, a kesh unë që aty vla, apo fulin këta për të qëka tjetër. Qaq njerëz e rritin e flasin e thashë thëmë ndryshme. Pse? Pse zakonisht njerëzit në këto probleme rrallë dikush mirë në punë të veta. Me rregullu problemin e aksidentit, kujt i ta kanë? Është policia që mirë me këtë punë, apo? Atëherë ai mirë me këtë punë. Pse duhet krejt mileti me komentu kush kujtyra çka u bë këtu më radh? Pse këtu zakonisht po thamë një problem i vogël i thjesht, e mos thash problemet më shoqënore që ndodhin nga njëra, e shumë njerëz pastaj mirë me thashë thome, e pastaj ndodhin polarizime të caktuara, e pastaj edhe fjalosje, e pastaj Zoti na ruaj urrejtje ndërshoqërore, se padyshim të gjithat janë të refuzuara fetarisht. Prandaj Muhamedi s.a.s. për këtë arsye ka thonë, Muhamedi alayhi s.a.s. ka thonë, ibadatun fil harji ke hijretin i leje. Ka thonë, adhurimi i Allahut, përkushtuarit me adhurim, me i këqyrë punë të tuja, apo në kone të turbulineve, të razine, Allahun me adhuru, me kërku në dimin e ti, me kërku që ajme të dhzu, ajme të mësu, me kërku për ti që ajme të rujt, adhurimi në këto kohra, nuk është në kështë në gjithë do kohë tjetër. E qëfar vlerë e ka në këtë kohë adhurimi? Ka thonë Muhammed e s.a.s. si kurse me u shpërngull të une, si kurse në kone pejgamberit sa apo me jetu me Muhammedin s.a.s. me shku afër ti, e ka vlen adhurimin kone, turbulineve. Andaj dhe ndëruar, kur pësillën qështjet, ose kur ka lëj-lëj nështë sprovat e sfidash, cili për neve, qohet natën e vendos balin sejtë dhe thët, o Zotë i gjithësis, falën e i mëkatët tona, në o Zotë në rrugën e drejtë. E kështu më rapi lutjeve që duhet me i bonë në këtë ko. Adhurim! Përmendi Allah të zogjel. Shukëje Junusën a.s. Pejgamberi Allahot. Të nërëzë, Junusën a.s. Pejgamberi Allahot. Ishte në mision, nga mision më të shenjë të atë mundshme. Eftan të popë në ti në adhurimin e Allahot që është një. Mirë pa, ndodhin e laj refuzimin nga popë në ti. Do të razinën popë në ti edhaj vendusë me u largu për popë në vetë. U largu! Por u largu pa leje në Zotit.
duke menduar se kështu pështon pej të lasheve. Atër Allahu Gjallahu Ala, qëfar i bëri Yunus alisam? Qëfar i bëri Allahu Yunus alisam? E vendosi në barku në balenës. Ishte duke u thuar me një anije, apo në deti, dhe ndodhi qëfar ndodhi, ra Yunus alisam deti e gëltiti një balenë e madhe, dhe mbet i burgosur në barku në balenës, në ersirat e balenës. Kështu Allahu Gjallahu Ala spjegon këtë qështë në Kur'an? Mirë, në këtë problem që i kështë dhe kapluar Yunus alisam, këtë lashe që i kështë dhe kapluar Yunus alisam, këtë pejgamberi Allahot, imsuar pi Allahot, qëfar bënd të mbarku në balenës? E godis të balenën që nështë i dhem balenës e hapë gujnë e dalë? Apo e fyën të terën që i kështë dhe kapluar, tu e shaj terën? Apo fyën të dalgët që e levizën nga një era, qëfar bënd të, qëfar? Këmësim, qëfar bënd të Yunus alisam? Vesh një gjë e thonë të, La ilaha illa ente subhanaka inni kuntu minë dhalimin. Këtë e thonë të, Allahun e madhënon të, Allahun e njësën të, i thonë të Allahut manuar, o zatë, ti i patmeta, ti i një, ndërsa une jamaj që kom po gjuna, une jamaj që kom po gabime. E në regull të shuem rezultatër, nga se e din të Yunus i vlerë në adhurimin këtë rast, vlerën e madhënimit të Allahut në këtë rast, e din të vlerën e këthimit të Allahut Gjallahu Ala në këtë rast, qëfar ndodhi? Ajo balen nuk e kështë e gëlltit për të mbyt, po e kështë e gëlltit për të barë cikut në bregun të jetër në tonë. Andaj Allahut Gjallahu Ala tha, po të mos kështë e qenë, shikoni Allahut që kallë në Kur'an për Yunusin, po të mos kështë e qenë minel musebihin, po të mos kështë e qenë nga ta që e madhën Allahun, le lebi the, kështë e me mbet në barë këfi batë një lhut, do të kështë e me mbet, apo në barë kënë e balenës, një kotë pa caktuar, nuk dhjetë sa kështë mojtë atë japëtë. Madhënimi Allahu Gjallahu Ala, adhurimi, vlera e kësaj është e madhe, përndaj, aj që e një vlerën e adhurimit, e din në gjithë situatë qëfar duhet me bo, si duhet më silë, këthimit e ka lojë manuar, përmendja ti, madhënimi ti, a ne duhet të thëmë dhe në dhezër, se ne imi me të vërdit të obliguar të njohim vlerën e adhurimit, veçanërisht në korat caktuara, si kurse është çështja e ndërlidhur me namazet caktuara sabah dhe jaci. A dhe me njoft vlerën e Ramazanit, a që nuk e një vlerën e Ramazanit, s'ka më si e pasë të dhërim njërën të apëtën. Me njoft vlerën e haqit, vëllaj shumë njerëz që i kanë mundësit ekonomike, me ditë vlerën e haqit, kishin me vrapu, me u regjistru, me shku të partë atë japëtën. Po nuk e din vlerën, edhe ko shkojnë vite nuk bën haqë apëtën. Andaj njohja vlerës, si kurse i cika disa pej shembull apëtën. Tjetër që duha të thëmë të rëzër një dhe më adhurimin. Po, e ke njoft mënyrë në adhurimit. Ki dituri për këtë adhurim. E një vlerë në adhurimit. Mirë po, gjitha këto kërkojnë angazhim për pjekje. Ska pa u mundu, nuk ka pa u lodhë. Dëso njerës tojnë vëllaj njësa mu falë hoqë, po koha angazhimet, dhe që s'pëmoj minet gati adhurimit. Nuk është adhurimi si që njësë mu falë, ose me agjëru, ose me bo punë caktuara, me falë namaz në file natën, apo me përmenda Allah në Gjallahu Ala, nuk është këtë diqka që si të filajsh, vetë shka duke u lecu, shkon mirë, ja, i ka sprova të veta, apo të kap gjumit, të kap lodhja, duhet angazhim, duhet lodhje. Shikoje, qëfar thotë Sufjane Theu Rahimullah, një nga djetarë të ershëm, thotë, jam përpjekur dhe jam munduar që të knaqem me namazin e natës sa vjet? 20 vite. Apo? 20 vjet, herë në vike zhegë, herë ftoft, herë më dzeke gjumi, herë u lodhësha, herë s'kisha koncentrim, veç u falësha, herë, 20 vjet. 20 vjet përpjekje e vazhdushme që të futet me një adhurim. Thot, pasta jam knaq me te 20 vjet tjera. Ska pa u lodhë, nuk ka pa u angazhu. Sa ka qenë angazhimi Muhammedi sa sëmë në adhurim, sa ka qenë?
Aisha radiallahu anha shikojnë qëfar të ato. Thad, Muhammedi sallallahu alaihi sallam falej natën deri sa i fryheshin këmbët, gjatë qëndrimit të gjatë në këmbë. Pase Aisha i dhimë se pejgamberi sallallahu alaihi sallam e i thënë te, o i dërguar e Allahot, pse tënë kjo angazhime të ju Allahot i ka falë më katët? Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi sallam, e fele e kunu abden shëkura. Unë e këtë e bëj që t'jem rab mirë njës, rab falënruën e Allah Gjallahu Ala. Në kërë falënrimi, elhamdulillah, edhe rrinë kënë kërshpinës. Më ka e pa Allah begatit shumë ta, e ka bu pejgamber, e ka përzirë, e të ashtë qështë duhet me këthy këtë? Duhet me lodhje, me angazhim, bota kjo dunja, nuk ka bot e pushimit, nuk kjo dunja, dunja e luksit. Lodhje, angazhim. Gjdo njërin këtë bot, që do me arriti qka, duhet mu lodhë. Studenti do me kone suksesëm, duhet mu lodhë. Nuk të vjen mësimi në ndër, haraje, duhet mu lodhë. E kam pyt Ibni Abbasin, radiallahu anhu. Ibni Abbasin, kush ka qenë? I afërmi, kush e riri pejgamberit sasëm, djali agjës ti, është bën nga djetarët e mdhejnë. Djetarët e mdhejnë është bërë. E kam pyt Ibni Abbasin i ditë, që ishe more këtë dhije? Që është tërë kjo dhija ata? Ata, në të kuptim, a Muhammed e zëmë të adha falë, e ke pasë kush e rritë të ofërm, të kalonë dhe qështë si kalaj, që se more këtë dhije? Shiko që ka thonë ato. Ka thonë e arrita me vrapim të vazhdushëm, dhe me lodhe gjatë natës, apo? Dhe, gjithashtu, e ka arritë, duke dalë herët me e kërku si kurse korbi që dhe lëndë. Ska po kësine. Jahja ibn Ma'in ka thonë, nuk ka mundësi me kërku njëri dhije, pa e lodhë vetën e vetë, shpirtën e vetë, s'ka pa lodhja. S'ka dhërin pa u mundu, pa përpjekje, pa i dhënë zërë pak. Duhet më mundu, duhet më përpjekje. Andaj, aj që danë, me kuptu dhejtë adhurimin, duhet me di se adhurimin ndërtojt në përpjekje dhe në zëllë. Nuk ka mundësi tjetë adhurua si Allahot dëmbeli. Nuk ka mundësi me konë adhurua si Allahot përtaci. S'ka mundësi me konë. Por adhruas ide një Allahot është i zelëshmi, është ai që përpjekin, ai që lodhen. Shikoni një musliman të ershëm. Ato shembuj që nësillin djetartë për adhrimin e djetarëve. Thuhet për një djetarë, e ka pasem një Muhammed ibn Munkedir, djetarë i madhë ka qenëm. E për para shpijat kohë të ershme, në fillim të islamit, nuk i kam pas shpijat me kul me sëna, po ka qenë, du më honë, rafsh. Dhe zakonisht ka shërby si lej kati i dytë verës. Kan flejt natën, kan nejt natën për shkak të freskis, me dal nga vapa e dhomëve të ngushta. E djetartë kan dal natën, mbi kul me të shtëpis, mu falë. Muhammed ibn Munkedir, aq gatë kan nejt në komë, të nërëzër. Shikon e dashë, vajze e kojshirët, vajze e një fqirët ofër ti, qëfar i ka thonë një ditë babës vetë? Qëfar i ka thonë një ditë babës vetë? Muhammed ibn Munkedir, para se me kazu fjallën, të ndërlezer ka qenë adhrua si madhi Allah. Kanë thonë për ta, në qofë se i vjen, në qofë se është e mundshme, në qofë se i vjen, lajmi pe Allahot, se nesër ki me vdek, nuk ishte me pasë që ka me shtu u madhën. Që ka që ma shumë së kam. Nga angazhimi i madhë dhe mbushja e jetës ti madhërim dhe Allah të madhënu madhën. E që ka rritë këtë? Shikone që ka thonë vajzë dhe e kojshisë. Një ditë ka bisitu me babën e vetë natën edhe ka thonë, kjo ka ndonë masë që ka vdek Muhammed ibn Munkedir. Ka thonë, o babë, një stubë që u konë mishpin e kojshisë, ku është kushe pas ka hjekë? Ajë qatë gjatë ka nejtë në komë duke adru, ka menu vajzë dhe që është stubë. Nuk ka njëri aj, nuk ka është moshë njëri të rësat në komë me nejtë. Këta e në burat e adhurimit, e angazhimit, e përpjekës. E kë mund me logaritë se i ka putë mirë me Allah në gjallë e gjerali huapëtën. Një dit, Mutarrif ibn Abdillah, një nga djetarët e mdhej, i ka thonë zonësve të ti. Ka thonë, o në zonës të mi, ladhe një vetë në adhurim, angazhoni shumë në adhurim. Me plëtë kuptim një fjohet, keq ka përfin jeta me adhurim. Në koncept në përgjithëm të adhurimit, ladhën e në adhurim. Thot nga se lodhja në adhurim në mundësën që ditë në gjykimit dy gjëra.
Qëka të mundësën e para? Thotë, në qofë se jena adhruës të majtë Allah Gjellahu Ala, adhruës të denë, me përkushtim dhe Allah të madhënuar, atëre, thotë, fillimisht, ditë në gjykimit, në qofë se na është pranuar adhurimi, apo, i gëzojmë ato mirësit e shumë të që Allah në ka premtu. E në qofë se s'kena bo sa duhet, bile spaku nuk themi si kurse da, na këtha Allah të punojmë. Se themi s'ki që na këthanë, mos dhe ma shumë s'kem që ka punojmë na, që ka që këna punu apëtë. Spaku, adin, një keqardje, e largujmë nga vetja jonë apëtë. Pra ne duhet angazhim, duhet punë, duhet edhe lodhje, për ta dëshmu për kushtimin të ndë Allah të manuar apëtë. Gjuhët jetë vazhdimisht e lagur me përmenë Allahot, duke fol mirë, se dhe kjo është adhurim, duke pajtu, gjymtyrt, zemra, të gjitha këto, duhet lodhje. Ka njerë ka disa vepra që nuk e ki bashkë letë me i bo, angazhau, përpjeku, jep e mundin, Allah i manuar ta mundëson që, vëllaj ato vepra me kon pjesë për bërës i jetës tonë apëtë. E katër që duhet të them të nërëzër është, krasë angazhimit, këtu jenë regula për kuptimin e drejtë adhurimit, njohja e mënyrës adhurimit, njohja e vlerës adhurimit, angazhimi dhe lodhja, s'ka pa angazhim, nuk ka pa zel, nuk ka adhurim me dëmbëri, s'ka. Dhe e katër ta që duhet të përmeni është vazhdimësia. Qëfar adhurimit ke bon Ramazan? Adhurimit e tuje në Ramazan, qëfar e kanë qenë? Sa pja atyne adhurimit që ke pas në Ramazan, ke vazhdu mas tyne? Për shembull, a i kemi fal tëra vit në gjami? Po. Do të gjysore, 4 minuta kanë zga tëra vit në gjami. Një orë, varsisht, sa më rëndësi, me jatësi e me kejtë, kena në gjami ma shumë se një orë. Ka kalu Ramazani, apësa. Ka kalu muaj Shewal, Dhulkade, që 2 muaj ka kalu Ramazani, apësa. Jena i për muajnë e tretë. Nga i namazi i të rëjve që e falë që në Ramazan, sa ka metë për ti i gjallë, jetë ka vazhdu matutje me ty njëtën tonë e matutje? Kjo është përgjigje, ja. Ke lezu Kuran Ramazan, ke dëgju Kuran Ramazan, ka shku Ramazani, ku është vazhdimësia? Prandaj, kuptimi i detë i adurimit ndërtohet edhe mbi vazhdimësin. Muslimani nuk është sezonal, nuk është periodik, nuk është euforik, nuk është i qasit dhe i momentit, por është i balansuar, i matur, i pjekur, vazhdimisht me punë mira. Nga se, kur ka vdik pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qëfar ndodhi? Ndodhi një farloj mjegullije në kone në mes në ashabet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sa që Omer radhiallahu anhu tha, nuk guxon kurkush me thonë që u dek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shikoj, në këtë drejtë, tha zguxon kurkush me përmend që u dek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Zguxon. Por çfarë tha Abu Bekri? Tha men kana yabudu Muhammeden fa inna Muhammeden qad mat. Kush e ka adhuru Muhamedin, kush ka bëj ibadet për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, ka vdek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ledes edhe adhurimi i tij. Nale më herë, s'ka më batutje. S'ka çfarë vazhdon? U dek. O men kane ja'budu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut. E kush Allah na ka adhuru, atër Allah është i gjallë në vdes. Nuk lidhet adhurimi besimtarit me asni njëri. Nuk lidhet adhurimi besimtarit dhe Allah me asni situatë, me asni rëthan, me asni gjendje, me asni kohë, me asni vetë, me asgjë. Kudë që të ashtë, aja është adhuru si Allah. Vazhdimisht, si kurse kam su Allah Gjallahu Ala. Wa abudu rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. Adhuroj Allahun deri në vdekje. E njeriu deri në vdekje gjithçka është. Herë nën kit vend, herë takohet me të, herë me këto. Lloj-lloj gjendje ndron ai. Çfarë do gjendje më ndru? Nuk guxon më ndru adhurimin e Allahut mënduar. Prandaj Muhamedi sa më ka thonë, "E habbul a'mali 'inda Allah adwamuha wa in qall." Veprat më dashuna, veprat më dashur tek Allah janë ato që janë të vazhdueshme, edhe në qoftë se janë pak, edhe në qoftë se janë pak. Bëje rregull tjetër se Allah nderuar, motër nderuar. Bëje rregull tjetër që çdo ditë të lumë që lind dielli, rregull bëne. Një
një sasi e caktuar e adhurimeve, s'po flas për obligative, vullnetare, të përmendjes së Allahut, të leximit të Kuranit, të mësimit, e të punëve të mira, gjithë mund të jetë stabile. Ma mire me lezu ditë për ditë ka dy faqe Kuran, po kur mos me lon, se me lezu një herë shumë, e tani gatë me lon pa lezu të në petë më këthy që shtut, ja, ja, vazhdimisht, vazhdimisht. Kjo është adhurimi dhe Allah Gjellua, pa e ndër pe fare, gjithë mund duke ngrit, gjithë mund duke ngrit, dalë nga dalë, dalë nga dalë, vazhdimësia garantën ngritje. Kush vazhdan, vazhdimisht në adhurim, s'ka qare pa ashtu adhurimin, qufë në sasi, apo qufë në kualitet. Ska qare për ashtu dhërimi. Duhet me ashtu. Andaj i vazhdimësia punët mira. Gjithmon. Muhammedi s.a.s. ka pas raste kur ka bove prime që nuk kanë qenë në esens sunet i ti. S'kanë qenë në esens. Por për rëthonat caktuara e ka bo atë dhërim, pastaj përshka këse njëherë e ka njësë se kalonë më korrapte. Muhammedi s.a.s. Në ka ndalu mu falë mas namaz të ikindis, namaz në file. Apo, kur të falë namaz të ikindis dhe në kësham, nuk është mirë me falë namaz në file. Nëse o kohë, e pa pëlqyrë me falë në file namaz. Por pejgamberi një herë e ka falë, dy rekate. E ka pyetur Ummu Seleme, ja Rasulallah, ti na ke ndalu nga kënë namaz, pse për e falë tash? E ka pyetur, a ka ndru diçka? Thotë jo, nuk ka ndru, qaja ka mbetë, do më për juve qaja ka mbetë. Por mu më ka ndodhë, më ka ikë suneti drejkës i fundit, se ka pas delegacione, ka nërë shumë për islam me pyte më interesu, e duke dhëmë përgjigje në takime, suneti i fundit i ka ikë. Andaj e ka kompenzu sunetin e fundit mas drejke, mire, mas i këndije, mire kuptum njëra, deri sa ka vdhe kërse kalonë më aftën. E ka më pyte pasë, ja Rasulallah, e pse pa e falë, ka thonë nuk i takën pegamberit me nisë një punë pasë ta me lonë gjysë aftën. Se takën, e kom nisë njëra, dhe në fund aftën. Kjo vlen për te, kjo sa për neve, për duha të mësimësim, kër e njës një punë mirë, mësë e lenë gjysë, Allah, vazhdojmë atë utje, për kondër rëthanëm situatës, qëka do qëtë, vazhdojmë bënë punë mirë, amëtën. Vazhdimësia është kuptimi rëndësishëm në formimin e besimtarit në aspekt në adhurimit. Gjithashtu për i kuptimit rëndësishme që duhet t'i kushtu, ka shumë pika, por përshkoj ka fundi është kompenzimi aso që t'ka kaluam. Ne jemi njerëz dhe ka mundësi nga njerë në ndonë në situatat nështëta të papritura, që ndikojnë që disa adhurime nështëta të shtyhen, për moment së një bëjmë. A do të të që t'i lojmë përjetësisht? Jo, apëtëm. Për shembul, e ke pas zanat gjithmonë, që mas në mos sabat me lezu tri faqe Koran. Zanat e ke pas, të gjithë e ke pas, ke vazhdu me të gjithmonë. Po një dit të ka ndodhë, po thamë kushtimisht, një dit të ka ndodhë, që mas në mos sabat, i angazhu me një punë, gjithë shqyrë, s'ke pas mundësi, jetë është ndodhën këtë punë. Edhe t'ka ikë, a i regulli për ditë shumë i lezu tri faqe Koranëve. Masi t'ka ikë në sabat, a dhe me thonë që t'ash hitë din njësë mësë me lezua? Hajë, mikë sabat, në shala njësër se lupa, ja, ja. T'ka ikë më sabat, kompenzoj mas dreke, kompenzoj. T'ka ikë më sabat, kompenzoj mas i këndije, kompenzoj mas i atësije. Por mos e leme t'i këturimi, apëtë. Andaj duhet kemi me të vërtit të instaluar të ndërrua lezër dhe motra në vetën tonë, po e quaj e kështu, kultura e kompenzimit. Kultura e kompenzimit, mentaliteti i kompenzimit të smirës, të ka ik njëra, po së në ti këmu apëtëm. Ja s'len me i këmu apëtëm. Pra ndaj, të ka ik një ligjerat, s'ke mujt më arë sonë të ndersë, s'ke mujt me shku në final ligjerat, s'ke mujt me shku, mësuj, hajri i shalla shkoj tashmën, jo, është një gjizimi, është shkrimi, është njeri që konë, unë e smujta me konë ndersë, po ti vlaj me konë, që ka tha hoxha? Unë e smujta me konë ndersë, në kohë në akshamit, se kisha një angazhim caktuar, në regull, mere një gjizimin dhe, dhe gjë e dersin. Ande mëso me kompenzu, mëso me kompenzu gjithë të mirë, mësële me tik, hajri i shalla, shkaj namazi kësë e radhe, shkaj Muhammedin që ka në kamësu, a ju konë njeri? Aja ka falë vazhdimisht namazin natës, po nga njerë edhe ju ku njeri, ka qenë ti e për i lodhur, ose nga njerë ka qenë i smut, edhe smunje e ka pengu nga namazin natës. Ska mujt natën më u falë, që shu falë ke gjithmonë. E qëfar ka bërë? E kalonë, me thonë, hajri shalla, kështë smut për onë, Allah, që në ngarkanë, aja se ka pas obligime, për du me thonë, së bëtë jo për obligime këto.
Po flasë për gjërat vullnetare. Mësohu që mos me lon me ti ke mira. Në qofë se ti, mësohu me kompenzu. Kër i ka ikë namazi i natës Muhammedi sëmë, qëfar ka bërë? Shka mund me falë natër. Ka arë sabaj, ka falë sabaj, lindi dili, ditaretash, qëfar ka bërë? E kam pyt Aishën, radiallahu anha, si kurse arë të hadithin muslim. I kanë thonë, Aishën, radiallahu anha, thotë, kur pejgamberi s.a.s. i ikë të namazi i natës, e kompenzon të ditin me 12 rekate. Natë një falë të kënë 11, apo 11, ndërsa ditën s'ka vitër, vitër është natën, vitër i ka 3 rekate, apo tek, e ditën s'ka vitër, e bënd të qiftë. 11 rekatëshën, shika kompenzimi, ka bërë 1 rekatë ma shumë. A i ka mund me kompenzu me 10, i ka falë 11, po tash 11 sën i fali, 10 i fali qiftë, ja, i fali 12. Shika këtë kulturë të kompenzimit, këtë interesim për të arritë mirën kur do qoftë, mos me t'lonë me ike mira. T'ka ikë, t'ka ikë mundësia me mësu në rini, mësu në pleçni, mësa, t'ka ikë mundësia me mësu me lezu Kur'an, t'ka ikë mundësia me kryë në fakultet, në kohën kur është dashtë, ani, ka arë kohë atash, kryje. Bëre këtë mirë, kompenzoje gjithë të mirë që t'ka kalu kohë asaj, kompenzoje kur t'ja për mundësit. Mos le me t'ike mira, kur? Kompenzoje adhurimin e Allah të mandu më të. Kjo është një pikë e rëndësishme që thash po e quaj kultura e kompenzimit. Kultura e ndjekjes së punëve të mira, mos më lejo që asgjë nga punët e mira me ti ka thënë. Dhe e fundi që dua ta përmend lidhje me adhurimin të ndëruar vëllezër dhe motra, krahas pikave të shumta është ne bëjmë adhurime ndaj Allahut mënduar. Por adhurimi thash duhet më përpjek vazhdimësia, lodhja, angazhimi, njohja vlerave, gjitha këto duhet na bëjnë një situatë ku ne shpresojmë të ka lau se pranohat. Nuk guzojmë me hup shpresën se pranohat, larga saj. Mirë, po nuk duhet t'jemi të sigur se krejtë që ka këna bo pranohat. Duhet me jetu mes frikës edhe shpresës. Na të ka lau shpresojmë se Allahu gjallë gjelani e ka pranu gjithë adhurimet tona. A ka mundësi në një adhurim? Nuk është pranu që është duhet, a ka mundësi? Ka mundësi. A ka mundësi në një adhurim se këna marë se vapi sa duhet, a ka mundësi? Ka mundësi, ka mundësi. E kjo qëfar bën kjo tash, kjo pikë, qka reflektan të na? Kjo pikë nuk do të tëtë zhgënjim, larga saj. Kjo pikë nuk do tëtë dekurajim. Po qka do tëtë? Do tëtë ngritje e kvalitetit në rastet tjera. Pëtë. Ngritje e kvalitetit në rastet tjera. Shtimi adhurimit për ta plëcua ato që diqka në rastet supranua. Pëtë. Prandaj, adhurej Allah në manuar. Dhe jeton mes shpresës se tu ka pranu, dhe gjithsesi po, por gjithsesi kjo mos të bën që me të kap një vallë vetpëlqimi, me të kap një vallë mashtrimi, me të kap një vallë mendjemallësie, se unë jam adhuruesi i Allahut, mua Allah më ka pranu, unë veç po pres me dek tani Allahu e din çfarë gjëri kam shkuane, ja s'bën kështu. Na Allahun e adhurojmë, na i përkushtojmë atij dhe i themi o Allah pranoja. I themi Allah na i fal mëkatet tona. Ngase shikoj Muhamedi sallallahu alajhi wasallam kur e ka falë namazin, pa e ka falë namazin kush më mirë sa e vllaznia. Pa ka qenë dikush më i përkushtuar namazin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, as kush. Çfarë thonte mas namazit? Çfarë thonte mas jepte selam? Astaghfirullah. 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 Allahumma anta salamu minka salam tebarak te ya dhal jalali wal ikram. Kërkon të falin nga Allah nga se o Zot, sa do që të jetë adhurimi jemi përkryer, prap se prap, nuk është sikur se meriton ti. Nuk është sikur se duhet me ta kushtu. Më falë, Zotë. Dhe në gjithë situatë, na agjerojmë Ramazan një muj, po falëm të revi, sa angazhimi Ramazan? E kur kryet Ramazani, që ka bojna? A japëm sadekatul fitrën, a japëm? A japëm fitrat? E pse japëm fitrat? Me e pastru ndë një njollë, me e plësu ndë një mangësi që këna bojnë adhurim. Andaj na shpresojmë në pranim, mirë po edhe mundësia e gabimeve, mangësive ekziston, andaj insistojmë me plëcu nga këndet e tjera. Pëtën. Kjo mësim i madhë, që nuk e lem besimtarin kur të dekurajohet, të zhgënjehet, të kaplohet nga pesimizmi, por nuk e lem në anën të tras kur të kaplohet nga mashtrimi, vetpëlqimi, apo nga mendje madhësia, nga se ekuilibrohet me këtë kuptim të drejtë adhurimin ndaj Allahut të mëdhenj. Prandaj të ndërlozur,
kjo është një kuptim i rëndësishëm që ka të bëjë me adhurimin. Pra në përfund dua të them se na duhet ta përmirësojmë raportin me Allahun xhalla xhelaluhu. Dhe ky përmirësim bëhet vetëm përmes përmirësimit të adhurimit ndaj Allahut. Nuk ka mundësi të përmirësohet adhurimi ndaj Allahut nëse nuk ndërtohet në këto kuptime. Në këto kuptime nëse nuk ndërtohet, nuk ka garancë se ka më përmirësuar adhurimi. Dhe nëse nuk përmirësohet adhurimi, nuk ka garancë se do të përmirësohet raporti me Allahun xhalla xhelaluhu. Prandaj pjesë përbërëse, element i rëndësishëm i formimit tënd si musliman është aspekti i adhurimit. E adhurimi konsiderohet kualitativ, i pastër, i qëndrueshëm, stabil, kur ndërtohet në këto kuptime që unë i përmenda. Thash ka dhe shumë të tjera kuptime, por mendoj që këto mund të jenë themelore që e përbëjnë kuptimin e drejtë të adhurimit si element i rëndësishëm i formimin tonë si besimtarë. Kjo është formulimi i shkurt rezumeja e tërdesit. Do të tëtë, kuptime të rëndësishme që kanë të bëjnë me adhurimin kualitativ, i cili është element i rëndësishme dhe vendimtar për formimin tonë si besimtarë. Që kjo është fundi dërsi tonë. Allah unë a bëftë adhurues në e ti jendë, të denjë përkushtuar, nga ta që e kanë kuptuar me dëvërtit, se si duhet ta përmirësojnë raportin me Allahun xhallahu ala. Dhe Allahu na bëf që gjuha jonë të jetë vazhdimisht në adhurim ndaj tij, zemra jonë, gjymtyrë tona dhe vazhdimisht të jemi nga ata që i kanë punë mirë me Zotin, se kur i kemi punë mirë me Allahun, pastaj Allahu do të bën që të kemi punë mirë edhe mes vete. Allahu është për vëmendjen, me kaq po ja po fund personte sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira.